Allah shkëllet hosh, vazhdoj me pyetje inshallah. Cila është vlera e ngrënës së syfyrit, a llogaritet agjerimi edhe pa ngrënë syfyr, dhe duhet me bërë niyet për çdo ditë, apo mjafton vetëm një herë në fillim të Ramazanit. Allah shkëllet. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Vlera e syfyrit është shumë e madhe, për shkak se për syfyrin Allah subhanahu wa taala ka zbrit ajet duke i lavdruar besimtarët të cilët kërkojnë faljet e Allahut në kohën e syfyrit. Thot Allah subhanahu wa taala wa yastaghfiruna bil ashar. Muslimanët e mirë janë ata të cilët bojnë istighfar në kohën e syfyrit. Kurse sa i përket pjesës së ushqimit edhe ngritjes në syfyr për syfyr në Ramazan, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e saktë, tasahharu fa inna fi as-suhuri baraka. Qohuni në syfyr për shkak se në uqullën syfyr ka begati. Qënë Allah subhanahu wa taala begati për ata cilët qohën syfyr. Gjeneratat e para e kanë qohën syfyr edhe fëmijët që s'agjerojnë, edhe pleqt që nuk agjerojnë, edhe të smutit, edhe ata cilët janë të liruar prej agjerimit, i kanë qohën syfyr veç me marrë pjesë të begatia bereqeti për të cilin ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tasahharu fa inna fi as-suhuri baraka. Qohën në syfyr se në syfyr ka bereqet. Nëse ka dikush që nuk ka nevojë për me hangër syfyr, edhe ka të atill plot, ata në të qohën të pakten veç një ujë diçka, ose veç një hurme, ose veç një diçka një ushqim të thjesht, veç me marrë pjesë të hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse s'ka nevojë për ushqim. Por, a ka agjerim pa u qunë syfyr? Hiç ka. Më qunë syfyr nuk është pjesë e domosdoshme agjerimit. Më qunë syfyr është sunnet. Ka begatit madhe për atë që qunë syfyr. Ka faljet gjunave për atë që kërkon falje në kohën e syfyrit, për shkak se është ajo koha për të cilën kanë ardhur shumë hadithe të sakta që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë që Allah subhanahu wa taala i pranon duat. Por nëse ndodh që si quhet syfyr, s'ka problem, kur gjënç. Veç duhet më qumë fal namazin sabah. Për shkak se nëse s'ka fal namazin sabah, ai ka agjëru kur gjë. Çështja e parë, pra kjo çështja e më u quhen në syfyr edhe begatia e syfyrit. A ka agjerim, a ka dita pranohet nëse nuk u quhen syfyr, pranohet. Edhe treta çka ke? Nëse më është me gjithë, për shkak se kujtoj që kanë tri. Niyeti. Sa i përket niyetit, dietarët i kanë dy mendime. Mendimi më i saktë është se mjafton me bën niyet në fillim të Ramazanit për krejt Ramazanin. Por më mirë është me bën niyet çdo syfyr. Për shto një prej begative të syfyrit është edhe niyeti. Më u qunë syfyr e ki begatien e niyetit. Cilat janë argumentet e atyre të cilët mendojnë se mjafton me bën niyet një herë për tër Ramazanin, janë ata të cilët e shohin Ramazanin si tërsi dhe ai është si i tillë, përveç atyre të cilët lejohen, por jashtohen kanë arsye, për ndryshe gjithë secili e ka obligim me agjëruar si tërsi muajin e Ramazanit. Mendimi i parë është mendimi më i saktë dhe është mendimi më i drejtë se agjërimi është muaji i Ramazanit është një tërsi dhe kushdo që bën niyet në fillim e ka
krye obligimin. Mendimi i dytë, gjithashtu është mendimi i argumentuar për shkak se në hadithin e saktë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë innamal a'malu binniyat, secila vepër shpërblehet sipas niyetit që e ka pas. Dhe çdo ditë kanë thonë kur bëhet iftari, tash bëhet vepra tjetër, dita tjetër. Kur bëhet iftari, bëhet dita tjetër. Kur bëhet iftari, pastaj vjen dita tjetër dhe kanë thonë duhet me bëhen jetë për çdo secilën ditë. Ajo që është transmetuar sakt që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka disa transmetime që nuk ka bën jetë në fillim agjërimin. Kur u shue, fjala është gjithmonë çto hadithe kur nuk u kanë Ramazan, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka agjëruar dhe jashtë Ramazanit. Në transmetime të sakta, Aisha radhiyallahu anha tregon se ka ndodhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur u shue ka pyet, a ka me hangër diçka? Kena ushqim? Edhe e kam thonë, kur quhe ditën, jo në syfyr. A ka diçka me hangër për mëngjes? Jo, s'ka kur gjë. Atëherë ka thonë, për vajtet me agjëru. Që do të thonë se kjo e bën të kuptueshme se nuk është obligum niyeti në syfyr për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bën niyetin edhe pas syfyrit. Pastaj ata thonë se nuk ka qenë obligativ, por ka qenë vullnetar, megjithatë të dy mendimet janë të argumentuara. Mendimi që me bën jetë në fillim të Ramazanit për këtë Ramazanit, dhe ky i ka argumentet më të fuqishme. Mendimi i dytë që duhet me bën jetë për çdo ditë, edhe ky është më sevap sigurisht, se nuk është njëjtë sigur me bën jetë sikur çdo ditë me përsërit jetën për hir të Allahut subhanahu wa taala. Atëherë themi se begatia e syfyrit është e madhe për shkak të pendimit edhe për shkak të begatisë bereqetit që ka thonë për te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Lejohet me agjëru edhe pa u qenë syfyr, por nëse hiç nuk i nevojë që të paktën pak veç sa për me marr begatinë e syfyrit, edhe niyeti i agjërimit mjafton në fillim për këtë muajin, po edhe nëse bëhet çdo ditë veç në kohën e syfyrit nuk ka problem. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه لكل ذنب إنه هو الغفور الرحيم